Në orët e hershme të mëngjesit, policia e Kosovës bastisi disa lokale në krye qytet, në ndyshimin për vepra penale, fajde, detyrim dhe shmangje nga tatimi. Policia kumtoj se përveç tri lokaleve, u bastisën edhe tri shtëpi banimi dhe një banes. Të arrestuarit janë G.A., A.G. dhe A.B. Tre të arrestuarve me vendim të prokurorisë themelore në Prishtin, ju caktua ndalimi policor 28 orë ndërsa me urdër të prokurorit, tri lokalet e bastisura janë mbyllur përkosishtë.